Rritja e qmimit e naftës ka ndikuar edhe në aktivitetin e flotës së peshkimit në durës. Kryetari i shëqatës së peshkimit, Klodian Kapiti, u shprej se rritja e naftës po e qonë në krizë këtë sektor. Flasim sot për qmimin e naftës që një qmim shumë i lartë, sepse ne marrë me bursë plus të vëshë. Dhe bursa sot me gjithë të vëshë, barka dhe marrë me 1500 lekë. Ndërkoj që qmimin naftës në qofë se barka dhe i kalon 700 lekë për liter, Atëherë fillon barkat një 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 krizë në vetvete, një krizë punë, sepse një nga zërat më të rëndësishëm në, në punën tonë dhe në prodhim është nafta. Sindikata e peshkimit i është drituar me propozime konkrete Ministrisë së Bujqësisë për të gjetur një zgjidhje për këtë shqetësim të flotës së anijeve. Dhe të një kemi propozu disa, thonë, disa alternativa që mund tjenë injektime në qmim, përnda bursës flasim, që të ketë një omërtizim të qmimit, dhe janë kërkesat faktikisht dhe në qeveri janë, presim të shi se si do marrë rrë kjo punë. Durësi është qyteti me numërin më të mathë të restoranteve të peshkut në shkallë vendi, dhe është një tërë që funksionon në shërbim të sezonit turistik, kur rritet ndjeshëm numri i pushuazva.